Pasi i komunikoi zyrtarisht akuzën e shpërdorimit të detyrës për koncesionin e sterilizimit, ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj reagoi ashpër ndaj SPAK. Ai tha se hetimet e prokurorisë së posaçme janë të fragmentarizuara, një qëndrim që ai e ka mbajtur edhe më herët. Prokuroria nuk mori mundimin të hetoj se përse nga prilli 2010 deri në shtator 2013, centrali sterilizimit i bler u mbajt në qese, ndërkohë që ISHP-ja kërkonte mbylljen e salave kirurgjisë në QSUT. Që nga fillimi i kontratës, 445.000 shqiptar janë operuar në kushte shumë sigurt. Megjithatë, ish-ministri i Shëndetësisë beson se gjykata do të provojë pafajsinë e tij gjatë shqyrtimit të çështjesë. Unë të vërtetën time do ta përballoj në gjykatë, ku besoj se do të dalë e vërteta e përfitimeve që kanë patur gjithë shqiptarët nga ky proces lëzimi. Të bashkëpandehur për të njëjtën dosje hetimore u morën edhe 8 persona të tjerë, të cilëve SPAK u komunikoi akuzën të premten. Nga 9 të akuzuarit, 2 prej tyre janë në paraburgim. E këtu përfshihet ish-zëvendës ministri Klodian Riepaj, i dyshuar se ka kryer shpërdorim detyre, dhe biznesmeni që fitoi koncesionin për sterilizimin Ilir Rapaj. Ky i fundit hetohet për mashtrim me pasoja të rënda. SPAK mbylli hetimet edhe për Sajmir Kadiun, drejtorin ekonomik në Ministrinë e Shëndetësisë dhe drejtoreshën juridike Marcela Seriani, po për shpërdorim detyre. Ndërkaq, akuzat e falsifikimit të dokumenteve dhe shpërdorimit të detyres, SPAK ja komunikoi shefit të kirurgjisë në QSUT, Arben Gjatës, si dhe antarve të Komisionit të Prokurimit për Tef Mersini, Gjens Burazeri dhe Naile Ajazi. Dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin, ka koncesioni me vlerë 100 milion dolar, për një afat 10 vjeçar, ata përfituan shumë më dha parash.